Sini të minu që ta që po më nejo nga po. Leni këtë fërë. Ikse të shtrina, së ku keshë. Së rri ka ullë së këjani. Ishtë në minu. A më komentoj dikush për të baj pen. Ma pas kanë hejë më dëratur. Po të knaqë arabi. O knaqëm me arabin. Jo, me të pa o knaqë. Shallaj ju del gua saj i qenit. Miosh! Ta ka një noti, i dalë të thau të jara bi. Sultan, falem më ndirë. Plasne, plasne. Këtë kam, Allah kam, Lolita. Kështë pëmë thëtë në ideale, thashtë ashtë një ngesë. Hajde, hajde, ngesë, njesë. A besërë. A po vjenë ngesë. Djemët me thmi rras një gjom. Djemët single. Invite me you use. O në fnaqë që zëtë të fnaqë. Amen, një rabi. Unë i kam të qëllë dhe ursi nuk është për lajf. O shëndan. Mi i slip. O, po familjen mos më afra. Se e di që më gjuhë është më ftyr. Frive. Ka njerë ma o të në rukë që është të. Hajde. O të maqar. Po është familje në lemrat. Shko qep me lu. Unë s'kam nirëve me lu me ta. Unë kam qep vish me limu. Me limu me ko për qove. Hajde mi është. Si jam ka më i menej të njëz. Të rukë. Hajde. Alla mija bëqa dush, veç ftyrës mës. Unë njëz, a din që a kam shtu të lësëm, e kam të lësëm e ma prejkë ftyrën dikosh. Tyrat me ma prejk e kam të lëson fart. Allo të zem, go sleep, please.
edhe një sen që kam fobi, vishë që këtë medin. Si dhe mos hunën. Jo, për ata po s'kam qef dhe që shpëtyren më ma prej kërkosh. Me mama. Alles gut? Gut und dir? Sehr gut. Verstehst du Deutsch? Ju schlafen. Warum? Schlafen was? Hä? Aha. Go sleep. O njerëz bre, po mërzume. Apo duk në si mija, si? Mjau! Mjau! Surprise! Ku jojnë betreshe e Kosovës që ke kalë Zvisrën, ja ke qinda onat. Ku je bërë betresh? Ku je bërë maj mire anë në stonës që je? E bëgajt je vojë, vëllë. Masërë po më vjen kemë se du të më tonë do fjatë se na ke kalë, na ke shkru mu. Që shia një mirë. Valoj në mja, ke pa qëfar ju po bëj për ty majsore? A përshë majsore që shpo të duhe në ty? Leje, më së mërë me kërkanë, se... Jo, po duhet. Majsore, ti një vjetë para qikës tamë si je? Jo, të rejta. Ti je, po du më thonë, 6 mujë para qikës tamë si je. Raf 6 mujë je. A qysh më vjen mu tash mune mu kap me ty? A kam pëtyr mu kap me ty? Jo. Aja 50 vjetë të i ka, aja mune të non, aja mu kon. Ojo ishe që ndodhi që kërë këtheva, a i kërë këtheva në lojvi. Ojo ishe që ndodhi që kërë këtheva... Në alën i në zonën, të ti u bloku në alë kërtë. Masurës du me të pengu, du me të lënë nërhatëse, du me të qitë me këta një dojë vështë, Kalzova që je ma e mire e botës. Malsorja, për shëndetje, Malsorja. Sukses.